të kjehës. Unë mendoj, parësisht se mos koordinime ka pasur edhe maherët, edhe mos përputhje, edhe mos pajtime. Mirë po, këj koalicion, ashtu si që është formuar, hera herës ja kanë gëlltitur njeri tjetrit, pra përfaqësuesit e tyre në relacion edhe me presidentën e cila kishte një parti e cila para se të bëhej presidente ishte e saj, pra Lisa Guzo, kanë te kaluar edhe momente të caktuar të papërshtatshme dhe mos harmonizuese, po tani më në këtë rast reagimi i presidencës është taksativ, është i shprehur, është diçka që mënyrë të dalluar, pra thotë se nuk pranojnë veprimet e tillë nga qeveria. Është hera parë mbase, sipas mendimit tim, në mënyrë kaq ekspresive dhe të zëshme deklarohet presidenca në relacion me veprimet dhe qëndrimet e ekzekutivit. Prandaj këtë duhet marrë seriozisht ekzekutivi, po ajo që më vjen keq mua është më së shumti fakti se po dalim jo serioz, të pavendosur, të pakoordinuar, të pa aftë, që nuk jemi pra të aftë që të bëjmë konsensus, jo vetëm me opozitën, jo se jo, po edhe brenda koalicioneve qeverisëse. Dhe kjo lënë shije të hidhur. A mund të të mendiku kjo në imazhin e Kosovës në politikën e jashtë? A tjetër, këse po e them, lënë shije të hidhur në diplomacinë botërore, të shtetet tona amike të cilat po përpiqen të gjejnë një solucion në këtë moment të vështirë gjeostrategjik dhe gjeopolitik edhe për Ballkanin edhe për Evropën, që në dialogut në një mënyrë anë tjetër të vazhdoj dhe të përfundoj me një njohje reciproke ose një marrëveshje për njohje reciproke, qoftë edhe de facto që gjithsesi nuk është zgjidhje, por ata përpiqen duke qenë të preokupuar me shumë probleme tjera gjeopolitike dhe gjeostrategjike të nxehta me rreziqe të ndryshme që i kanosen botës së sotme, me ndryshime kolosale në ndrimin e rendit botëror, me rrështime të jashtëzakonshme dhe jashtëzakonisht të dëmshme që bëhen në skenën botërore, siç është për shembull bashkëpunimi dhe organizimi politik në mes të Rusisë, Kinës, Indisë, Brazilit, themi Korezë Veriore, Arabisë Saudite, Afrikës Jugore, kështu me radhë, të cilat kanë synime dhe objektiva tjera nga Evropa e Bashkuar, edhe nga Evropa Perëndimore. Pra, në këtë konstelacion të rrështimeve të reja, zgjedhjeve të reja që pritet të mbahen Bashkimin Evropian dhe në shumë vende të botës, e që në Bashkimin Evropian do të ballafaqohen dhe do të nxjerrin sipërfaqe në bazë të gjitha parashikimeve, ekstremin e djathtë dhe ekstremin e majtë, dhe askush nuk e din se çfarë strukture do të kenë institucionet e ardhshme pas zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, a do të jenë drejt